Gabuar ishte ai pasimi gjatë, ja një tjetër drejt fati tani vrapon, mëndi fati mundësia kjo goditje. Para për sot dhe ka në duar dobin, Kolaj, ishte shumë rrezikshme. Një me një në Skëndera, e shojmë dhe njërë tjetër. Një në të momente, Arkimi, shojmë tu, duket që ka penalti. Penalti për Prishtinën. Ka treguar në pikën e barë dhe Visar Kastre. Shojmë edhe një tjetër. Arkimi i Micit. Dueli i Saitit me Usein. Shënja tje duelin Useini dhe Saiti. Ka pas pasyrën e pastër Visar Kastrati. Dhe tregoj në pikën e barë. Kërkon golin e 8 në këtë kampionat. Leu Drim Kryeziu. Qajem. Nisët për para. Kryeziu vjen kjo goditje. Sak 0-1. Kalon për para Prishtina në Riza Lushta. Në goditja, në fakt është një skem kjo, një mani shfar mundësie, goditja 1-1, për është pozicion, jashtë loje. Shojmë edhe njerë tjetër. Gulli i një manit është anulluar. Shumë këtu Ermire Rashica, provon të avancoj. Rashica vutën në zonë, Arkimi rrezikshëm, mundësi për një manin, goditja 1-1. Para zonë Trepça 89. 1-1 dramatik këtu në Riza Lushta, e shojmë edhe njërë tjetër. Pasimin dhe finalizimin, asistues është Rashica, kurse autori golit është Rashica. Gjyqtari ka dhënë finalizimin që loja të rifilloj Peci me këtë arkim të lartë, e shojmë çfarë mundësie për Nimanin, goditja 2-1! Shënon Trepça 89! E shojmë edhe njërë tjetër këtu, një mani, goditja që undalë fillimisht. E mbyllë këtu, Visar Kastrati, 2-1 fiton me përmbysje, Trepça 89 ndaj Duga.